Sa kanë po hajr për Evropës, sa sherr kanë po. Atje kthejt ja kqyr Zvicronit se ka problem atje. Ty lopën e vetë se do. Unë e du, unë se kam mërzi as për plehit, as se kam mërzi për lopës, as nuk runa, hiq kur të himbë, më thojnë mu, unë e myt në qatë s'ni, se unë kur të runa se moj mo. Lopë të mirë në 3000 euro s'ki me marrë. Bujqësia, ti kum po hajr pisojna. Kjo kur ti bë 10 muj, i bë 2000 euro. Paka? Dinarin kanë që me fitu unë, ty nej, ty thjetë s'ka dinar. Që të vjeti kum bë unë e kredit kur, as e di. Thirin bankat për ditë dhe me marrë se dhomë të rrit nera. Largo ma kreditin. Ku një cent borxh që kam, këtë makinerie, këtë që të, këtë që zi që të po jetoj. Paguane janë me njerëz edhe kush të më thirrë në telefon, vish ka me punu diçka se unë borxh që kam kërkuj. Milioner s'në bosh më natës, po pika pika, pak me kose, pak me grabuje, pak me lope, pak me veçe, kur të bëhen bëhet një jetë mesatare me jetë. Mirë se mi dashur, përshëndetje prej meje Lauretës. Sot terrenin e kemi ka komuna Malishevës, e jemi saktësisht në fshatin Drenoc. Kemi me vizitu këtë fshat dhe pe shohim a pe takojmë ndonjë fermer, ndonjë njeri që mundet me na fol pak ma shumë për punën e tij ose për fshatin, edhe të shohim çka ka me na sjell dita e sotme. Këtu pe shohim edhe një fermë, edhe kryesisht po krye kanë shërbime në bujqësi. Përshëndetje! Si je i nderum, a je mirë? Si po kalon? Që ka pak, amrushi. Jemi me kamerë, nashta s'ka problema. Jo, mërë s'ka problem. Qysh po kalon, bac? Mirë, faleminderit. Me shëndet? Jemi ka pak, po kalojmë. Qysh po ecë, mirë? Po ecë puna, po bëhet punë, pak, po ecë, ka pak puna, pak Ramazani po na munon që të sene. Shyqyr që po ecë puna mirë, na e pom do me thonë këtu që po merresh kryesisht me punë bujqësisë. Po, Me qa merrni ju? E vërtetë veç me bujqësi e kem, që të kem rdhëve që për tuke, merr me që pej 2006-ës, edhe ma herët jemi marrë, po pej viti 2006 merr Ma seriozisht. Ma seriozisht e kena rrit numrin e lopëve, kena rrit numrin e sipërfaqeve të mbjellave, kena rrit më shkurt i vetmi profil është bujqësia. A po na prezanton, po besoj kjo është e juja, Po. Shako vegli që sajtë shka peshe, tonat janë vegla që punojmë verës, punojmë për veti, po punojmë ndërkohë kur kemi në mjetë, punojmë edhe për dikun, me pasën edhe në gjeti ka pak punë. Me këto bëhet lidhja Po, kjo bëhet lidhja e bollave. Po. Kësi kemi 2-3 copa që punojmë me to. Kemi makineri boll, veç fuqi punëtore pak më jemi me dy djem, po po ja dalim, po ja dalim, po ja dalim, se punëtorët edhe është mungesë e tyne, po edhe pak kun ta merr nuk të kënaq. Unë jam pak veseli, mu që s'm kënaq, unë shumë parë mas më kënaq, më mirë kështu më mirë, sa të muj me mrrinj e kryjm punën vet. Edhe po ja dalim, po ja dalim, pak muni po. Po ja dilni, po prap kjo fuqia punëtore në punën e bujqësisë pak problem. Problem mo. Pse po mendon që ka ardhur kjo ditë bac që nuk po dojnë ashtu fort njerëzit mu mirë me punë? Po një me thonë se kësaj Evropës sa e këna po hajrin, që që këna po sherrin. Kanë marrë rneqet huja, sot që unë bashkë tash e ngarkova me dori për kolicë flet shtadës, e lypi dikush ja qova, sot më dhon 1000 euro kush ta ngarkon ato me dorë. Si i duket, si në çmim është aja. A pleni zvicroni shkon e ngarkon se ka problem, këtu priton me punën. Për që ata ma tepër e kanë marrë kryu atje, pishojnë do kerret mire dhe sene, po ato gati janë kaq sene falë, se s'ka për sene. Ko me punu, ku shkon, ai që do me punu, ai që punon këtu, ku shkon në Zvicër punon, ai që s'punon këtu, që ku dush në New York me qupi ti s'ka sen. Na jena këtu në fshatin Drenac po, dhe do me thonë si... Logja e Lacave jeni, bash logjën e Lacave. A mujna me hymë Po, muni me hymë edhe. Bageri. Bageri nuk është i joni, joni po, kështë i e kalon, këtu tjerët vegët e bujqësisë shkajnë këtë Na u sillëm do me thënë për fshat edhe nuk po, gjetëm njerëz. Po, s'ka njerëz, s'ka kush. Ku janë rinia? Rinia ka shku, ka shku. Këtu s'pe dojnë punë fizike, s'pe dojnë pa ikin atje, po kur të kthehesh kënej, nuk është keq edhe tash, ka orë një farë fitimi, po problemi jo me ja kujtu pleqnisë tash ku ku marrë dhe ne, s'ki ku mu pështet. Sigurim, s'ka siguri, s'ka, qysh merr nuk. Ai te i thash sa jam i fortën tash nuk ni, po kush nisi më lullën e ku mu pështet? Me 150 euro, shka me bëmë? Për që ta? është problem, kanë i rinia, njëni tjetër në kanë tërhek atje, kanë quën. Është zgjidhje, baca. Zgjidhje, nuk ka po... Se për shkak se janë be, do me thonë fshatrat edhe shumë shkolla rrezikojnë mu mbyll. Besoj që një pjesë e tyne kanë mungi edhe atje, e kanë mu kthy, po tani kur ta hup edhe atje, këtu mos në bosë rrokë dhe nas atje s'kjo. E, është problem, Është se problem, ai që do më kap po. këtu kapet, ai që s'do më kap këtu bëhet kallzova. Ti a e ki dikën mërgim për Ja, shkak- ja, se kem Jo, a? kërkon mërgim, dy djem me familje punojmë, të Këtu, kallzova do me prej, thënë, mbeteni krejt me mbarmi punë. prej bujqësisë. Ti the që jeta atje është fals. Pse po e pse mendon që Po i jeta është falso, ai vjen me një kerr të mirë që do reklamohet ai sorti tina, sa i paguan. Mhm. Unë që të shkoj pishe, këtë i kam paguar. Ku një cent borxh s'e kam, këtë makinerie, këtë që të, këtë që zi që po jetoj. Punën tënde. Të paguan janë me njerëz edhe kush të më thirr në telefon, veç ka me punu diçka se unë borxh s'i kam kërkuj. Mhm. Flej i qetë, telefonin e lon qetë të kryer në 2 orë të natës më më thirr, unë përgjigj. Do me thonë, e bën gjumin rahat. Ja, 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 se kam problem unë. Kur gjoj. gjoj. Që ke bo, e bën me... E kum bo me me vjerës, qafë e kum fitu me halal, që ata ju mënuan, kum bo përpjekje, do të thot nuk i tut në asoj hiq. Këtu po i Dinor. shumë, do Po, me thonë, Po, po, edhe kemi, disa ma- makin- makineri bujqësore kemi dikun. Janë t'jujat edhe Krejt, këtu. tu në atë që punojmë gjithë verën, tu i she se cila ka ka një vegël në gjithë verë. Dikush e ka kosë, dikush e ka grabue, nuk i nrojna me që ato gjithë. Ka, do të thotë se cila për mas më nro më bo të lartë, se s'ka për që punëtore e merr, edhe gjithë verën ky rri me qatë vegël. Do me thonë, e ki një Po, traktor po, për një traktor për vegël kosë, një për bujqësore. grabuj, një për frezë, një për do të thotë se cila i ka sanët e veta. Bac, ëm, apo më tregon me çka nxirret ma shumë? A me kositja, a me... ë, Pa qëre, nuk, Çka bën ju saksisht, do me thonë... Pika, ë, pika, mushet po, pusi. Po, mhm, Për çdo punë që të kryet diçka merr pisoj. po. Se ku të njerëz më bon qerak, as atje s'ka më bon qerak milioner s'në bosh më e natës, vërtet, po pika pika, pak me kose, pak me grabuje, pak me lope, pak me veçe, kur të bëhen bëhet një jetë mesatare me jetë. Apo kushtojnë këto pajisje bacarosh? Kushtojnë, kushtojnë, që jo, Për këtu kanë shembull, kushtuar. ky traktori sot Këta, ka këta kushtuar. janë pe, i kanë që rreth 20 vite këta i kanë, po atje kur kom fillu me traktor, ble qaj që atje që umë lut, pe qatina kom fillu dikun, ko na marrë 2006-ën, është ai, i ri e kanë marrë 00, edhe pe qati krejt kanë orë atje. Do me thotë të veshom edhe Po, një... kjo është e marrën që tash, me të thonë vlerën s'pa Këto thonë, veç pas një ble... që tash, Tash, frekur, a? frekur, si Sa blen. keni ble këto? Po, e, me thonë çmim diku i thotë, ky 30.000 euro marr. A, 29, 29. Qa punë kryeni? 29.000, po ky kryen se ky është vegël e madhe, na deri si vjet i kena pasur këtë veglat, po ato që i bën rrotullalla nuk kena pas. Po, do me E thonë... ka kërkesa për to. Se na nuk bëj shumë, i bëj shumë kësi bolla, Po. si vjet që e kemi marrë këto, kemi marrë ato rrotuballa kanë të që është. Të reja i kena marrë dyja, të kanë kushtu mas vet, po A duhet. i nxirrni tash to, por... Po ja, këto në probleme nxjerr, ato do të punu shumë vjet me nxjerr, ato po kryesore, kjo Me është e paguar, punë o, bërë si kem kredit se kam asi cent hiq. Asnjë Ja, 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 që të vjet i ku bo unë kredit kur, as e di. Thirrin bankat për ditë do me marrë se të dhomë të rrit nera. Kredit, largoma kreditin. I mirë, po për mu sa. Për, për shkak Të se qa Ja, i tot na unë shka ti marrë, që du i marrë, i paguaj me krejt që plenë, e këna marrë cent, të më cent, ja kum lo parë dhe ka pronë këtu. Kjo është ple artificial. E, ple artificial, po, dorën, po, hala se këna E kë, shkepën. këto për qa e përdor Këto për bash? gron, tash po për gronoja, kjo është e një ure, përdoret që pjesën që të muj, që ka lagështi përdoret, po problemi hi se na veç me traktor e kemi dikun rreth 20 hektar, me gron tash me hi me traktor është but, a di, na lëshon Po. toka, po do të me prit edhe një javë ditë, mas një jave, e qesëm këto, në vjeshtë i kena qitë, e kena mjell, E, apo kushton ky ple artificial? Boll kushton. bacamosh? që 11 euro gjysë, ditë që kjo thesë. Tash A, llogarite, do të thonë 2800 euro ka kushtu që të tri pa, dy paleta gjysë. Tash llogarite, a 28 euro është 100 kg mill. Llogarite tash 6500 kg mill vin me dhon për 4000 kg pleh kimik. Kjo është kjo është për me qitë për tokë. E bac, pse janë shtrejtu kaq E shumë? pse janë shtrejtu, pse ka keq përdorime? Po, Keq përdorime. Ti kine për marketin sot edhe me 7 euro 25 kg. Ki sot në për marketin nuk pa tham se tash muaj Ramazanit edhe me 10 cent, po me 20 cent ki kilën e bukës. Po gjënau, një kafe e keqe një euro gjys, e 10 bukë një euro, po kjo mjerim bro kjo. po. Kjo për më na qitë neve për toke. S'ki llogari me shit këtë millin e dronocit një lopë keqësën e bërë. E kush ka faj këtë? Kush ka faj, ku, qëtu, qëtu politikat që pi bojnë ta, politikat e biznesit që pi bojnë ta, pi bojnë për veti, jo për neve. Bujki vjen e pas çmimin. Krejt botën buka nuk gjuhet, veç te na gjuhet buka. E vërtet. Edhe Edhe Krejt- nuk e hojnë djesh. edhe ki një realitet tjetër që njerëz nuk pe dinë ato, Amerika dhe bombën atomike pe mbaron. Po një kokër grën s'ta mbaron. Këto pa që dok, me punë 8-9 muaj, këto s'e ne merr rendimentin. Krejt i mbaron, krejt i mbaron, pe mbaron bombën e pe mbaron pushkën e ato. Grunin s'e ne mbaron, do të thotë ky do të me punu dikush se e kalon lumizot me punu me miell për mu bë me punë. Edhe Kjo jo me është bë dëm. keq përdorime, Ky kështu keq me përdorim. çmime, do me thonë statistikë. Që unë e lep vim të ju qitë gjithë dimnin në gron. Kjo nuk ka për lep, kjo për njerëz. Po s'kam llogari me qurë mullën, lep vim të ju qitë gron të kullur. Jo, Do me thonë gruni që po e mjeli, gruni që po e nxirrni jo? Shumicën, shumicën, kom Po e gjuni edhe po e Po, ja, levë, levë, janë të përdorë për levë. E pse kjo nuk Se s'ja vlen, me çu n'mullinj ai merr 55%, 24% i merr ujem, kurgjë s'jet për ti. Me shit miell, 28 euro që i një miellit. Po. A kjo 55 euro që i një i plehit. Po, do me thonë edhe këto janë t'juja, ta po, po, traktor po, me... A janë traktor, baza atina, po, baza atina, kjo ato kemi që që dy vjetë s'e këna dhe si që lë, për qef. Po, do me thonë po, e pas ki rregullu, e pas ja, ja, i rregullu në është, s'ka sen në mungja, me krejt sen e to, po nuk e përdorim se tash kem tjerë, po. Edhe kjo është e juja, do me thonë... Po, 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 kjo pjesa me bagere, bagere, këtu të veglat, keqen Qa bëni me këtë bager, bager? Bagerin plehin e nga kuj, me, me sen, me, në, në gardh në punë tokës, e plehin e gjonve, në të stallë qesim edhe për veti, po qesim nëpër, nëpër lagje, kësaj, nëpër katone, nëpër katone tjera shkujmë, po. e kem atë përpolicin që e shkep nëpër ore e merë, edhe shkep plehin, edhe shkojmë punojmë me to, edhe për veti, po edhe kur ka nevojë shkojmë nëpër njerëz tjerë. Baca Amrush, bujqësia në vitin 2026, a po ja vlen me u marrë me bujqësi, edhe pse po ose pse jo? Bujqësia, po tregoj drejt unë për veti, kum po hajr pi sajna, deri me qitë vit. Mhm. Tregua, për me, për me ma hup vullnetin, për me m'dështu, ne kum cek edhe, edhe në intervista tjera, po atëherë nuk ka konë ky problem që i kum pasur, ne, tash e kom një problem të kallzua, kum marrë një grant, dikun në vlerë 20.000 euro. Po? Grant i kum marrë 8 copa lopë. 8 copa lopë i kem copa në vlerë 20.000 euro, por, po i kum marrë 8 copa lopë, 8 copa lopë mu kanë kushtuar 24.000 euro. 3.000 euro ka kushtuar një lopë. I kena bo pagesat, ne ka qitë 65%, mi kanë qitë 13.000 euro për qësaj shume, 13.000, 11.000, më kanë dra mu mi pagu. I kena kry obligimet, i kena kry pagesat, ke lopt i kena marrë, mirë po kena marrë lopt dështume. Pse po thu lopt Lopt dështume janë, po një mund me ndodhë me konë smut. Po, do me thonë... Jo krejt, lopt dështune se kanë ardhë dështune. Kur kanë ardhë i kom po që nuk rrishin mirë, vishin rrishin kom, po thëshe janë lodhë për kamionave. Po si shkon ani problemi kamionave. E ku i morë këto lopë? Të i këna marrë në, në Fushë Kosovë. Në Eurolon, në Eurolon, ja, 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 ah, kompania licencume, jo, me konë tregun e kësa ditë se kësa marrë, po, unë, mu, neve në kanë imponu me shku me marrë aty ku, ku dojnë ata. Se ti shkon treg me marrë në kësa ditë, s'ka me marrë. Po këta na kanë imponu, se ajo është, ajo ka licencën që i bje këtu lopë. Unë edhe s'kum mujt me marrë lopë. Unë e kum marrë lopë, i imponu, po, kum apliku, e kum apliku, e kum marrë grandin, e kum fitu grandin, bile as, as se kum ditë, veç kum kanë thirrë, tha, ke, ke, je përfituesi një grandi, i falenderoj për to, se kjo po, mirë. Po, grandi, po, mirë, po, ja u ka imponu shteti, po, komuna, kush? Me shku me marrë, i ke pas tre operatorin në Kosovë, që merren me qëtu që i bilje, pja, që i tu nuk kum shku të qaj. Po. Qaj që ta kanë caktu, do më po, Ja, s'ma ka caktu, e tre operatorë në kohë, ke mujtë me zgjedhë cilin dush. Ka edhe një është në, në Pejë, një është dikon te Deçani, në Lubeniq. Po, unë kom shku te qaj, unë përcaktu, qëtu ma afër shkova, i mora, kur janë ardhë, do këshin lopë këtu, këtu pej si kanë orë, mos, mos si të shtohen, si janë shtohen probleme. Ka dorë dështu me prej gjinjve, as një me katër gjinjë hiq. 2, 3, 2, 3, pej komve, krejt. Komt i kanë, thunët i kanë kalta. Kom pas edhe veterinare, Kur gjën vjen jam gjetë do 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 thundra poshtë, jam gjetë do plastika s'ka pi tyne, kur bëhen dy javë me gjumë në ravinë se ke ngele. E pas do më thot ka ngordh. Katër copa janë janë dëmtuar më. Edhe Edhe kur jo. Pi bjen që ti pare që i ke Ja, ja, po, janë shkuar. Ato kanë shkuar. Ja, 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 ato janë shkuar. Unë i kom lajmëru edhe AUV-in edhe i kom i kom thirr veç në ta kqyr në gjendjen. Jo, ke marrë një veterinar që s'o licencuar, jo, ato janë pallavra. Unë e marr veterinarin që 4 vjet i punon. Unë nuk e këqyri që ka emën, a ka diploma, s'ka. Po, Unë e këqyri punën e tij. Po, përvojë. 40 vjet ka bo përvojë, budall me kom mësohet mrena 40 vjete. Budall me marrë, ati. Ai ka pas përvojë, e ko marrë që ato, e ko marrë edhe tjere, e ko provu. Kush për këton s'ka. Ky ka problem, jo veç këtu, po kanë edhe ferma tjera, mirë, po e keqja ma ma, se na jem njerëz katila, na nuk tregujmë. A, po, e vërtet. Plot ravinat janë mush, nuk tregujnë ata. Se me, ka, me kallzu marrë, nuk ko marrë me kallzu. Se unë ja kom la paret, nëse kom vjedhë to. E vërtet, edhe... E, edhe Rusi, lëmi aja kom me fat që s'ka marrë si jetë që grande. Që si ka marrë që këtë i gjithë lopëve. Aja kom me fat që si ka marrë. E, na kem qëtë problemin që nuk folëm pak për qëto probleme ja, që na ja, prekin. Ja, ne së nëse. Bravo ty që po ja, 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 unë i thëm. Shkak se ti ke punën që a ke bërë. Unë do mi tregu dikush e sheh këtë po, intervistë, mos të rrëzohet, unë jam rrëzu për i dorë dhe mos të rrëzohet ai. E çfarë mesazhi e ki ndoshta për ata Mesazh rrite viçin e lopës tonë edhe shtohet. Po, mos blej. Mos merr. Kana marrë lopë për Francë, kush ka po hajr për tyne, kur? E cilat lopë janë që i ke? Që veç dy që tu dhe dy që poshtë janë. Okej. Katër, tetë janë kështu. Tetë, do më thonë po, kanë shku. Po, edhe viçat së vynë, edhe viçat, qyre viçi tre mujve. Qyre vi që i lë, i lë vetëm e qërse, qyre vi që i dy javë mo ky. Po ky po Ky, që ky i 3 muj mo. 3 muj i kokë qyre i 2 javë sa po, i lë vetëm e. Kjo është e jemja, i lë vetëm e. Po. Ai ka hec. Ka dallim si nota me që këta. Ka i smur Po, ky, ta, a, se edhe po viqi sa po mirë. që po Që që, edhe viqi sa mirë, edhe ai tjetri, edhe ai tjetri. Të e një E tima. bas, a nuk po jep kërkush përgjegjësi për Jo, këto s'ka probleme? përgjegjësi. Kur jo, ka A vi me kërkush diti. nuk Në po unë jep? analizat lopës që kom bo, kur kom marrë. Po jo analiza. Normal, s'ka kush po- s'ja bën. Kur jo? Kjo nuk të kon smuj që pa hin kanë rënë. Qysh shon smuj për të se me ngordh. Kur janë ora të ditë dy copa në kohë hazër me ngordh, sa ke poshtë. Hazër në kohë shtrin. Se e jetro dikur për komve nuk mund më çu, duhet me çu minimum A me çu. ke kontaktu me Po, kompaninë po, këtë ja, rast kompania që s'ki çka i të thua, e ti marrë? ka dhënë lepë, ti kom dhënë të mira, hajde, s'ka pjesoj Ti kur kom janë. dhënë të mira Ai, dhe- aja s'mirret me të, e ka marrë parë, ti ka shtinë xhep edhe kuj puna. Bac, uh, unë deshta me të pyet Që edhe mund me pak shku edhe që për t'je këtë poshtë punën kemi. e- Edhe atje ki Po, po, lapa? kemi edhe atje. Okej. Kemi Hajde, atje. vazhdojmë. Po. Unë deshta me të pyet bac uh, për çmimet e lopëve. Sa po kushtojnë një lopë në ditët e E, sotme? Po, lopë sot, lopë të mirë në 3000 euro s'ki me marrë. Në 3000 Jo, euro për po, 3000 euro, për... E qa mendon ti për ata që thonë që ky çmim është shumë i madh, Po, i- edhe po i duket do me thonë jashta normales. Jo, nuk është jashtë normale. Se 5 euro një boll i sonës. Po, po. Llogarit 20 euro a bon një thes që thonë 50 kg të misrit. Aty aja misër, kjo nuk do që të sen, kjo fjorë s'dën. E vërtet, po. 5 euro bolla e sonës, aja kushton ato sën e kosit, se kush ka pas, çka ka pas, mo, a kry, dimni s'ka sonë. Drithje për të veten, shtretimi të një, edhe do të më nalë edhe çmime tjera, 3 euro gjysë një kilo speca bo. Po, e vërtet. E po tash ai qatë dinë ona do të me marrë me mu harru me qatë dinë ona. E bac, që, kush po mendon që është fajtori për këtë rritje të çmimeve, do me thonë... Fajtori, fajtori, fazat fajtori në kërkur s'pedë jashtëzakonshme, fazën, pse përshfrytëzojnë. Kjo është e njëjta sikur neve që na ka ndodhur me qytu sikur kjo e nafti tash që ka ndodhur. Po. Qyre tash nafti, i kem ato rezervat, na ka bon një euro 55 cent, hala se kanë marrë me E vërtet, çmime. Po, Kjo më na shfrytëzu neve. Na kanë amet me çatu ti tash ki me pagu çat naftë. Nesër më liru edhe 20 cent më bon, ata më nuk e lëshojnë çmimin. e vërtet. Qeveria E bac, nuk ka dorën të punë, do të me pas dorën të punë. Se, po mos e kim fojin edhe na qytetarët pak. Po, na sha kemi për shkak bon, se bre. nëse bëhet fjalë për gjëra tjera na quhemi, protestojmë për O, Big jo, Brother, na për jem, ato, jo, jo. Kurse tash po shtrejtojnë çmimet, nuk e ngrisëm zonën, Na- nuk i organizojnë a protesta. Na Qa për, mendimi na ke për këtë sen jem njerëz dëpt, njerëz dëpt, na në me veti jem për me bon Mhm. fjalë, po, për kahona çmimeve këtu me reagu, na jem njerëz dëpt. Na mos shkoj, unë në shkonen e del protest. Po, qashtu e kemi. Po qashtu, a Gjermani për 10 cent më arrit atje në derë I tjetë. ka bloku do me Po, thonë, shka kujtove, s'ka qarë pa kthy çmimin. autostradat e po, e vërtet. A kthyn britanik, a çmimin që patën rritë. A kthyn e kanë promu prapë ato. I njëjti sen do me thonë Francë është rrit për E, 2-3 cent çmimi E promun ku ke? Kanë qenë duke e kollë qeverinë. Që sepse- këta ashtu ki dokument që tu para 2 ditë, 3 herë, te jem shku në poshtë atje kemi fraplati, te jem shku e marr 3 herë kalu çmimi naftës. Një është 17, një e 18, një 25, po, nuk ka bre kjo. Kjo është veç përfitimi i tregtarëve. Tash Pas, s'ka. a kini mesazh për ata, për një qytetarë që shikojnë këtë video, a do të mund shu pak me organizu Ja, ja, protesta? a, ata Duhet të institucionet tash edhe u shpërbo prap eh, parlamenti, nuk ka më as qeveri. Po e vallahi na tash s'pa dim ku me marr njerëz, për me qet për me qeta njerëz na nuk di ku me shku me marr njerëz, veç me me huazu njerëz pi pi qetrës hem, hemisferë me punë se qëtu nuk i ku në zgjedh mo. E vërtet se ka një... Na i provum krejt. Po. Sukur në me shalicën që e bën beton, i provum krejt, provo ato, provo, dhe me dalë këtu armazisat të tjerë. Po nuk bëhen të sene bre. Do të me pas zot shtëpie, shtëpia. Këta janë të bëjnë hajgare me neve. Hajgare, po. Kjo hajgare, hajgare, hajgare. Për një koltuk e hupi. Bota është në luftë, këta bojnë hajgare për koltuk. Bota është në luftë sot, E vërtet, po. në krizë. Qyre ku ki Bosnën, se unë e përcjelli fort i- lajmet, pa të kallzoj, i përcjelli. Në Bosnë i kanë bërë raftat të ngall gjona ushqimore. Krizë është. Duhet më tutën, na kanë aprovu luftën, nuk kom provu 3 muaj kum fjet për policë mal. Për policë trepsit kum fjet me familje 3 muaj ditë. Kallamoq kum marr kum vjell në shtëpi temën këtu. Ku është jam e kum vjell kallamoqin tem, ku kum blu atje kum hangër e kum e kum zi. E njerëzit kanë harru këtë senet. E dhimshme. Vjen aja fill aja ku vjen. Shka ta, shka ta përbuz, ka mu kthy. E vërtet. Na jem të përbuz të senet. E vërtet shumë. Edhe ju që e Ka keni luks, përjetu, do ka me thonë, luks, ka jetë, jena rrit që jena rrit gazet. Luksi që që tash nuk ka kërkon, kësi luksi. po, po. Tanë natë janë ballak. A na ka Knaqësi kryer mira s'ka. pesha, apo Krejt e mira. Njeri nuk tranohet për, për s'kombës, njeri tranohet për paro. Luksi, qërë ku të hirë, dilsh, jetë, kerët mira, telefonat mirë, në përpushime, që shumë rrit mu 6 vjeç, ka lo baba, që shumë rrit, une. Me skame, me gazet, me... Një paraponga kur i bleshin në shkollë. Një vit i ki pa të paraponga, ndash kry së ndër nesër. Sot i ki një pa të rëndë, gjithë kujna, 4-5 parë. A pa do me shku në ekskurzion, a pa do, unë s'e kom ditë a shkon në ekskurzion, e somë, të sene. Ko ballak të në janë, po men nuk kem. E pas je pos bas një jetë shumë të vështirë, po. do me thonë pas ke ngeli jetim 6 vjet, me, me mixhë jom rritë, me mixhë jom rritë, po breqot versëm, Mixha sa ka pas mundësi, na ka kujdes për neve, na ka rritë, na ka, na ka, që thë një fjalë që me na pas, po, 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 po. Sen mongi, a devi që se ka na pas babën, se na ka lënë mongi për kurgjon, po, jeta ka tjetër sen jetë. Sot, bre, sot, sot, krejt tjetër. Këtë do i, po punoj, po s'o punë sot kjo. Unë e plak, jam si të dhejtë traktorin, në sabah kur vi 11 natës. Sa vjetë kam problem. S'ka 59. 59 vjetë? 59 vjetë, shkunë. Qa kum, pëj, sa shpinë e kum maru une, pej temelit, bunarin, që ku kam këtu e kum qelë, po, me shoqen e kum qelë 13 metër të poshtë. Aja ka ngërë, po, me dorë e kum qelë, vetë atje poshtë, shoqja ka ngërë dhemin e ka qitë nenë. Po tash me thonë, po rinia sot, jo se dojnë dinarin, se dojnë dinarin. A di, nuk e dojnë, dinarin kanë qef me fitu, ty nej, ty fjetë s'ka dinar. Duhet me çu herët me qarë gjumin edhe me dalë, si ditë dinari del. E pse po mendon që ka ardhë kjo ditë që ndoshta nuk po dojnë me punu mjaftueshëm pak, po thamë ndosh. O, vallahi, unë pas kallzoj, unë e gjithë thamë edhe të shpia i thamë, sa këna po hajr për Evropës, sa sherr këna po. Na ka bo do të mi, Evropa na ka prishë bre. Pse po thu kështu? Po tepër bre do sene ka. Tepër do sene, do standarde dyfishta janë bon. Duhet me punu, edhe atje në Evropë i gra, po këtu s'dojnë me punu. Qa, që të është problemi? Këtu s'dojnë. Atje keqë me thonë se unë i besimit islam me thonë, po thit ja këqyë Zvicronit se ka problem atje. Këtu lopën e vetë se do. E pse kjo? kjo? Pse, pse që si njerëz jem na katila. Ose me pas një sen për të me dole edhe në treg. Që të shumë i shoh njerëz, unë me dy votë dali shes. Dy votë pulës se kam problemën. Dali shes unë. Ai nuk del me shit, se thot marrë me dal, marrë me vjedh, me bon do punë të këqija, nuk ka marrë me punu. Me mall tonin, që tash e ngarkova i për kolica, du bili djemt një mund, e qova 50 herë ja mora. Qëri tjera gjo. Qëri, qëri lepte e, e, e rotë që i kam të mirë. Qëri. A me hy? Po, more henë, po, që, qëri, së kër bastoni, këtu se ki problem me tu. Tu janë të lopët mija, krejt, që që jem pushtu. Po që i kom rritë vetë, që? Qëri. Qëri që rritë, sa shpesh, as nuk fuër, as nuk... S'ka, këtu janë lepët tonat, me këto, rritë e lopën tonë, mas blej lepët huja. Po, Kjo është mesazh. Mesazh, mas merr lopë të huj se s'ka sen pisoj. Që? Kjo kur ti bë 10 muj, bë 2000 euro. A paka? E vërtet. E po tash kjo qera kështu bën. Unë po besoj që ti ke investu këgja shumë, do me thonë në këtu pajisje Unë, qëre, na kanë investu, qëre japija se njerëz këtu, na mërëmet në për japija, se japija është, japija me investu në japi, me thonë standard, mirë me po standardin. Po këto bëne sa dush të madhe e lyje që është dush, kjo nuk qetë me hangër qatë gjumë e bënë. Po thu që ti çka ke po Unë investoj, na, na investojmë makineri, pisojna si ta dhez e ko porën. Po. Kamioni, e traktori, e krejt kanë, kjo kjerë i bëlli mirë, për që s'ki pare, a që shpenzon. Këtu tjerat janë, që me thonë, vegël e punës. E ti po do me thonë që as në shpi nuk kum investu? Nuk kanë investu, se a duhet me investu këtu tjerë, se na për qësoj jetojmë. Po. Mas me pas qatë makinerinë, as mujmë me, me nxjerr dinarin. Duhet me shti porën të për me marrë porë pisoj. Për me dhënë pore e të armen. Po. E, pi shpije shti pore sa duhet s'merr pi shpije. Qatë gjë me pas, si shpija mirë, si e lyne me fasol, si aja atje, si kjo, që të rëgjëm s'në bënët në to. Bac, mu më pëlqen shumë që po jep nashta kështu mesazhe kaq të mira për ata ja, që ja, po dojnë pishone, njerëz hin kredit, hin kredit i merr 50.000 euro, 100.000 euro me ndroj shtëpinë, po, po san ma takserot s'ka. Po, si nashta ka investu mbi 500.000 euro në pajisje, në vegla, në gjona, kurse shtëpinë nuk ka investu unë hala. Unë ku mujt në to për një vit, dy me bon që ku ishe hishe që di. Po. Nuk ka që s'ku mujt. Po, ke mujt, po, e vërtet. Po, kjo sen i deken. Kapitali vdekën. Sen mos më mungo kjo. Këtë punë, këtë nevojë ti kryjmë që ty, mos më bën lloj, mos më mbyll lloj. Mhm. E. Që dhe ka, që që kjo pjesa këtu në levë se. Po, po, po. Që, qëre pi tetë copa, dy ke nërë të që dy janë që. Qëri, qëre, qëre komën, qëre. Qëre se... Po, po, kanë shku, katër copa, qëre komën, qëre, qëre shë e ka po komën, qëre. Qëre, që shë ma komën, qëre, qëre, që shë ma komën, qëre. Kjo komën. Bas do me thonë këtu lopë, Këtu kanë ardhë. i ke marrë. ti prej France dhe të kanë qu, të, të kanë qëllu do me thonë dëmtune. Dëmtune këtu kanë ardhën me, me problem. Gati, gati si lloj kanceri të ashtit e ka edhe sen që është një ushtë s'ka. Ja. Edhe po, po kollitën e këto. Ja, ja, marrësh... Qa të ka thonë veterineri? Ko gja, As nuk shërohen Ko gja, këtu, a? s'ka shërim, hiq. Veç kusën. Me prej, kjo as mu prej s'prej, si ke ka pjellë dërisht, kështë të shly. Okej. Kjo si e atë, as mishi s'ka pësoj kështë. Kjo është Bac, më bëni përshtypje pak edhe kjo këtu. Përshtypje dhe më thonë kjo sigaro është me vegla pune. Pa, pa, Qa vegla është kjo? Qa bëni ju këtu? Këtu i rregullojmë që të vegla shaj kem të prishin. Traktori prishet, kerri prishet, kamioni prishet, krejt djemt i rregullojnë. Do më thonë vetë i rregullojnë. Krejt i rregullojnë. Ku i një cent si adhon, krejt servisin ja bojnë djemt. I rregullojnë me traktora, me krejt. Jo kë ki familje Ja, ja. punëtor është që s'nodhe. S'ko sen vegël që duhet me konë që se gjonë të na. Bravo, bac. Ja, po.